Historia e dashurisë të Flonu Majesit dhe Elvana Gjatës është folur e stërfolur në media gjore gjatë, ndërsa ndarja atyre bujshme vazhdon të diskutohet në publik. Madje fansat e tyre kanë shpresuar prej kohësh se ata janë rikthyer me njëri tjetrin, ndërsa çdo balat të Florit e marrin si dedikim për Elvanën. Flori vërtet shpreh zemrën e rishtat të të gjithë këngët e tij, dhe ja njohim të gjitha vuajtjet, por ju tregojmë se nuk janë për Elvanën. Prej kohësh tashmë ai përjeton një histori të re dashurie me një personazh që jo pak e njohin në publik. Burime të ndryshme për media të tregojnë se kantautori është në lidhje me bashkëshorten e një qeveritari shqiptar. Po po, është e vërtet, bashkëshorten. Dhe së shpejti pritet të dalin dhe inicialet e saj. Ndaj të postimet e fundit të Florit, ku shfaqi i prekur, i dashuruar, i lënduar, emocional, teksa tentoi të fshinte këngët e tij, vinin të gjitha nga uljet e ngritjet e marrëdhënies së tij të fundit që ka trezuar paksa ujërat. Disa vite romance kanë bërë Florin të ecë në letër ndjenja të forta, duke i sjellë në formën e projekteve që publiku i dashuron. Projekti fundit i Majesit, i publikuar pas zhurmës së madhe në rrjet, titullohet Mbaroj për ty.